Një analizë e fundit të platformës Rane ka vënë dukje rrjedhën e tensionuar në marrëdhënie ndërmjet Kosovës dhe Serbisë, duke theksuar se mungesa e qartësisë në rrugën drejt antarësimit të dyja vendeve në Bashkimin Evropian është një nga arsyet kryesore që nxit për shkallëzimin e tensioneve midis dy fshinjve rajonal. Në bazë platformës private që ofron shërbimet të inteligjencës, liderët e të dyja vendeve janë të prirur të mbajnë tensionet të larta për të forcuar mbështetjen e brendshme politike. Në analizën thënë se Prishtina dhe Beogradi, rruga europiane të cilave është bllokuar aktualisht, nuk kanë stimuj për të normalizuar marrëdhëniet. Në fakt, analiza Rane ka sugjeruar se kryeministri kosovar Albin Kurti mund të jetë motivuar politikisht të mbajë një klim të tensionuar me Serbinë përpara zgjedhjeve parlamentare në Kosovë, të planifikuara për shkurt 2025, dhe të vazhdojë të përdorë një retorik ndese, duke e shfrytzuar këtë situatë për të rritur mbështetjen. Në të njëjtën kohë, presidenti serb Aleksandar Vučić, në bazë të analizës në fjalë, synon të përfitojë politikisht nga mosmarrëveshjet e vazhdueshme dhe ngërçjen e procesit të dialogut midis Kosovës dhe Serbisë, të cilat mund të ndihmojnë në largimin e vëmendjes së brendshme nga protestat në rritje kundër minierave të litiumit në vend. Kjo do të thotë se protestat e herpashershme nga serbët etnik dhe kosovarët etnik ka të ngjarë të organizohen në muajt e ardhshëm, sikur se janë episodet e izoluara të dhunës ndërkomunale, disa prej të cilave mund të bëjnë vdekjeprurse, sabotazhe dhe përpjekjet e huaja, veçanërisht nga Rusia për të promovuar destabilitet. Gjithashtu ekziston një rrezik i ulët që nga grupet armatosura nga të dyja grupet etnike të shfrytëzojnë tensionet duke çuar në përleshje kufitare ose kryengritjen në shkallë të vogël, thuhet në analizë. Derisa përmendet sulmi paramilitar i vitit të kaluar në banjës së Veçanit, komunë e banuar me shumicë serbe në veri të Kosovës.